të nëruar për fajtësus të mediumeve. Bashkimi Demokratik për Integrim shpreh kënaqësinë që koridori 8 dhe 10D po vazhdon të ndërtohen. Pavarësisht se i njëti realizohet nga një qeveri pa legitimitet etnik. Kjo vetëm sa konfirmon vizionin ton të qëndrushëm dhe politikat tona fatgjate për përparimin e vendit dhe ndërtimin e infrastrukturës moderne rrugore. Nuk mund të mos vëmë në dukje se ata që deri dje e kundështonin ashpër këtë projekt dhe kërcënonin me anulimin e tij, sot e quajnë atë një projekt historik. Ky ndryshim qëndrimi tregon vlerën e pamohueshme që koridori 8 përfaqëson për zhvillimin e Maqedonisë së Veriut dhe për përmirësimin e lidhjeve të saj me rajonin dhe Evropë. Politikat e Bashkimit Demokratik për Integrim kanë qenë gjithmonë në interes të qytetarëve dhe rezultatet e përditshme i bindin ata se akuzat dhe sulmet e drejtuara ndaj nesh nuk ishin asgjë tjetër përveç se përpjekje për të arritur në pushtet pa mbështetje të vërtetë. Përkundër kritikave, ne kërkojmë që ky projekt i rëndësishëm të realizohet me sukses. Të ndëruar, gjithashtu, Bashkimi Demokratik për Integrim apelon për ndërtimin e tunelit në aksin rrugor Kostojvar-Bojkoçan, duke e vlerësuar këtë si zgjidhjen më të përshtatshme për ndërtimin e koridorit 8. Bashkimi Demokratik për Integrim kërkon që fondet e përcaktuara për këtë projekt të përdoren sipas planifikimit, pas një penges apo vones të panevojshme. Ky projekt mban vulën e Bashkimit Demokratik për Integrim, mban vulën e angazhimit ton për të mirën e përbashkët dhe për të ardhmen më të mirë të Maqedonisë së Veriut. Po qëtuani predstavnici në mediumit, Demokratska Unia za Integracija izrazova zadovoljstvo što izgradbata na koridorite 8 i 10D prodolžva i pokraj toga što istiot se realizira od vlada bez etnički legitimitet. Ova samo go potvrduva našiot stabilen vizionerski pristap i dolgoročnite politiki za napredok na zemljata i za izgradba na moderna patna infrastruktura. Ne možeme da ne istakneme deka tije što do včera žestoko se sprotistavova na ovoj projekt i se zakanova so njegovoto poništuvanje, denes go narekuvat istorijski projekt. Ova promena vo stavovite ja potvrduva vrednosta što koridorot 8 ja predstavova za razvojot na Severna Makedonija и за подобрување на незините врски со регионот и со Европа. Политиките на Демократска Унија за Интеграција секогаш биле во интерес на граѓаните и секојдневните резултати ги убедува тие дека обвинувањата и нападите насочени кон нас не беа ништо друго освен обид за освојување на власта без вистинска подршка. Наспроти критиките бараме овој важен проект успешно да се реализира. Почитувани, исто така, Демократска Унија за Интеграција апелира за изградба на тунелот во патниот правец Гостивар-Бојкоќане, оценувајќи го тоа како најсоветно решение за изградба на коридорот 8. Демократска Унија за Интеграција бара предвидените средства за овој проект да се искористат според планирањето, без непотребни пречки или одложувања. Овој проект го носи печатот на Демократска Унија за Интеграција, го носи печатот на нашата посветеност за заедничкото добро и за подобра иднина на Северна Македонија. Благодарам. Благодарам. Vom pregătite. Deci, vă preacuză că puștene ce vă învidem e șuma tândaia ce vă învăță. O stală concretiști pe declarată de Ministrii Transportului Nicolovski, ce le fase 30 milioane euro două pe am parapa pe piesă, pe 10 km de dită a autostradă să șcup blați.
si mbasi është cili është komenti për këtë suplim, edhe pse, edhe si komentoni edhe qmimet e larta, pse është qmimet e larta, duhet nda. Sa i përket trasës autostradës 10 km, apo pjesës të ditë sa autostradës shumë të rëndësishme Shkup-Blac, unë do të sqaroj një gjë, se projektanti është zgjedhur nga Komisioni Evropian, me grant nga Komisioni Evropian, që është shpia projektuese Hilli Amerikan. Përcaktimi i trasës është bë nga projektuesi së bashku me konsultantin e ndërmarjes publike për rrugë shtetërore, që është Fakulteti i Drejtimtarisë. Sa i përket trasës së 10 km së autostradës Shkup-Blac, përcaktimi i autostradës është një varg i procedurave që duhet të sjellën nga të gjitha institucionet relevante në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Përcaktimi i trasës është bë në konsultim dhe në bazë të procedurave të Bankës Evropiane për Zhvillim dhe Rikonstruim. Dhe është marrë parasysh edhe studimi i ambientit jetësor, që është marrë leje nga Ministria e Ambientit Jetësor në Republikën e Maqedonisë së Veriut, është marrë leje nga komuna në të cilën kalon ajo autostrad, që është komuna e Çuçës së Sandevës, është marrë leje gjithashtu edhe nga Ministria e Mbrojtjes, pasi që të gjithë të dim se aty qëndron edhe kampi Stekovec, që është marrë, por gjithashtu edhe nga të gjitha ekspertët për përcaktimin e trases. Dhe në fund, është marrë leje e projektit infrastrukturor nga Ministria e Transportit dhe Lidhjes për trasen dhe për projekt. Dhe pasi që ki projekt finansohet nga Banka Evropiane për Zhvillim dhe Rikonstruim, dhe pasi që projektuesi është zgjedhur nga Komisioni Evropian si grant i Komisionit Evropian, pasi që përkrahja teknike është paguar si grant nga Komisioni Evropian, Banka Evropiane për Zhvillim dhe Rikonstruim, pas përfundimit të projektimit, në ka zgjedh një kompani, Atkins, e cila ka bërë vlerësimin e buxhetit për ndërtimin e 10 km të autostradës. Dhe buxheti për ndërtimin e 10 km të autostradës është bë nga kompania konsultative, të cilën e ka zgjedh Banka Evropiane për Zhvillim dhe Rikonstruim. Dhe në bazë të atij buxheti është nënshkruar edhe krediti me Bankën Evropiane për Zhvillim dhe Rikonstruim, i cili kredit ka në vete 30 milion euro grant nga Komisioni Evropian për Zhvillim dhe Rikonstruim. Unë mund të them publikisht dhe me plot përgjithësi se traseja që a zgjedh në bazë të mendimit dhe në bazë të procedurave të Bankës Evropiane për Zhvillim dhe Rekonstruim. Dhe ajo trase dhe vlerësimi i buxhetit të asaj traseje është përcaktuar nga shpia konsultative e zgjedhur nga Banka Evropiane për Zhvillim dhe Rekonstruim. Dhe në bazë të këtyre vendimeve është marrë edhe leja për projektin infrastrukturor nga Ministria e Transportit dhe Lidhjeve dhe gjithashtu edhe leja për projektin bazë. Dhe është filluar procedurat, që kur kanë qenë unë, janë filluar procedurat për zgjedhjen e kompanisë për ndërtimin e 10 km të autostradës. Nëse të kuptova saktë se vërtet janë shifrat dhatë një elaborat më gjerë, do të thonë prej 300 miliard eurove, 30 milion i investon banka. Do me thonë, nuk bëhet fjalë për 300 milion euro, këto janë shumë paushale, bëhet fjalë për 197 milion euro të marra kredit, dhe nga to 197 milion euro të marra kredit nga Banka Evropiane, në këto 197 milion, 30 milion janë grant. Dhe faktikisht ne duhet të paguim 167 milion. Mirë po, këto janë të parapara për buxhet. Saksisht çmimi i ndërtimit të asaj autostrade, do të shohin atëherë kur do të zgjedhim kompaninë e cila do të realizoj tenderimin, do të ndërtoj autostradën. Por kjo do të kemi të sakt atëherë kur do të përfundoj tenderimi, pasi që tenderimi drejt asht asht që të përfundoj edhe të kemi kompaninë për ndërtimin autostradës 10 km. Rikonstruktimi rrugës Shkup-Blac nuk ka asë
iubit ce o jucări, nu dai să avem pe și facem din Europa. A do tot fi ce compania ca puruar me material të dobë, apo ka fi të tjerë. Do më thonë, kur bëhet fjalë për rekonstruim, rehabilitim të çdo rrugë, pa marë parasysh ku ka qenë ai rrugë, kompania e cila bën rehabilitimin dhe ndërtimin e asaj rrugë, i jep garancionet për cilësinë e ndërtimit dhe këto garancione për cilësinë e ndërtimit pa marrë parasysh se cilës rrugë bëhet fjalë, ajo duhet garantoje dhe për këtë arsye ka periudhën e garantimit të punëve të tij. Në qoftë se on brenda afatit garantues, kompania e cila ka fituar tenderim duhet të riparojë dhe duhet të përmirësojë të gjitha gabimet në qoftë se janë bërë. Unë nuk jam në ndërmarrjen publike që të di çka ka ndodhur dhe si ka ndodhur, por unë e di të gjitha procedurat që duhet të ndjekën në qoftë se nuk kemi cilësinë e caktuar të ndërtimit të ndonjë rrugë. Në një pjesë tjetër, faleminderit.